Nuk e haroj dot se sa vullnet i mirë u desh për ta pastruar truallin e namazgjas, të bë kthyer në një shesh pazari, të imponuar mbi hapësirën e lutjeve, shpresës dhe nevojës besimtarve musliman për ta pasur atë dhe ata tempullin e tyre qendror në kryeqytetin e Shqipërisë, njësoj si bashkombasit e vëllezrit e tyre të besimit katolik, ortodoks apo bektashi. Tabii ki eskiden de olduğu gibi bizim ve özellikle de buradaki Müslüman inançlı halkının dualarıyla ve sergilemiş olduğu tüm emeklerinin sonucunda meydana gelmekte olan bu önemli camide aynen işte bugün de bu heyecanı sizlerle birlikte ve o kutsallığı birlikte burada yaşamış bulunmaktayız. Ka qenë për mua qysh në kryet herës çështje nderi dhe peshët e tyrës që xhamia e madhe të hynte e pastër në jetën e vendit tonë të besimeve të ndryshme si një objekt i gjatë munguar kulti në këtë vend ku tempujt mishrojnë dhe dëshmojnë lirinë dhe harmoninë fetare, ndërsa njerëzit bashkëtojnë, siç e pa thënë për koincidencë po atë vit Papa Francesku, gjatë vizitës ti në Shqipëri, jo në harmoni, po në vlazri fetare. Aslında ta göreve başladığım günden itibaren benim hedefimde, benim amacımda olan bu caminin açılışı ile ilgili olarak tabii ki kutsalıyla birlikte tüm halkımızın bu dinler arası diyaloğu ve harmonize olarak yaşamakta olmakla birlikte ta Papa Francesco'nun zamanında buraya gelmesiyle birlikte kendisine söylemiş olduğu gibi aslında Arnavut halkı bir kardeşlik içerisinde yaşanmaktadır ve yaşamaya da devam edecektir. Ve ya sot pas plot ditësh nga ajo piknisje, xhamia e madhe hyn në sofrën e kësaj vllazërie kaq mirëfillis shqiptare si ilustrim i shumë çkaje të lidhur me besimin dhe ndërto edhe të një ajeti prej 6 sureve të para të Kuranit që me mjeshtrinë prej dietari dhe dashurinë prej adetarit pa epur na i dhuroi në gjuhën tonë një hafiz i madh dhe një ndër artizanët e pavarësisë sonë kombëtare, tiranasi Haxhi Hafiz Ibrahim Dalliu, autori i Ajkës së kuptimeve të Kur'an Kerimit. İşte aslında Hacı Hafiz İbrahim Dalıyo'nun söylemiş olduğu gibi ve yazmış olduğu gibi bu kardeşliğin bünyesi içerisinde meydana gelmekte olan işte bu kutsal mekan, işte bu cami, işte bu namazca caminin bu neticede meydana gelmektedir ve aynı zamanda tüm inançlı insanların bu toplakta inançlı insanların ruhuna teşvik edecek ve temsilen bu cami artık burada inşa edilmiş oluyor. Kur'an-ı është udhëheqës edhe për ata njerëz që besojnë në atë që të është zbritur ty o Muhammed dhe në atë që është dhënë duke zbritur pejgamberëve që kanë ardhur para teje. Ata edhe ahiretin e besojnë padyshim. Yine de peygamberimize de söylemiş olan hitabın işte bu Kur'an sana indirilmiş olduğu ve aynı zamanda da tüm güzellikleri ve tüm içerikleriyle birlikte tüm insanlığa bir yol gösterici olarak gelmiş bulunmaktadır. Dhe në lidhje me këtë ajet lart, dietari ynë shpjegon se ashtu si që kanë thënë Fari Raziu e Bejzaviu, Gjibrili i konsideron librat e zbritur plotësisht fjalë të Zotit që janë pa zë, pa gërma, pastaj zbret prej qielli dhe u bie pejgamberëve. Ve manası itibariyle tüm kardeşliğinin ve tüm güzelliklerin Müslüman halkına yansıtılmış olmakla birlikte bu güzelliklerin bu ayetlerde de bahsedildiği üzere tüm Müslümanlara ve özellikle de tüm bu kardeşliğin içerisinde yaşamakta olan tüm insanlara hitapta bulunmaktadır. Mukshtu dhe kjo xhami i jep domethënien e plot dhe kuptim plot katrorit të katër faltoreve të kryeqytetit
duke e përmbyllur skicën e këtij flamuri shpirtëror të më në fund shpalosur të identitetit ton të mbështjell brenda tij. Ve bu dinler arası diyalog ve harmonize olarak yaşamakta olan bu kutsal mekanda ve işte bu topraklarda artık bu cami diğer dinlerin kutsal mekanlarıyla birlikte artık bu heyecanlı kurayı göstermiş oluyor hepimize. Flamur që lind Shën Konstantinin, pajton islamin e krishtrimin, shpall midis feve vllazërimin, flamur bujar për njerëzimin. Ve bu bayrağımız aslında dinsel anlamda ve milli anlamda bizim ruhumuzu hitapta bulunmaktadır. Ta İskender'in zamanında ve bugüne dek gelmiş olan bir mana ifade etmektedir. Si çdo faltore tjetër e këti vëndi, u gjem paqet çdo shqiptar që i falet Zotit në besimin e vetë, kjo xhami e madhe namazgjas është tani një vend i shenjtë. Diğer dini mekanlarda olduğu gibi ki inançlı insanlar artık kendi ibadetlerini hür bir şekilde kendileri ibadette yola koyulmuş oluyorlar. Bu camide artık tüm insanlar ve özellikle de inançlı insanlar artık bu ibadetlerini bu camide devam edeceklerini çok önemli bir husus olarak dile getirmek istiyorum. E këti vëndi nuk mund t'i këndohet sot më mirë se sa në Shqipen e Haxhi Hafiz Ibrahim Dalliut. I dashurim kujtoje edhe atë kohë kur ne me madhërin ton e bëm qabën vënd shpërblimi dhe këthimi për njerëzit, e bëm dhe vënd sigurt. Ve İbrahim Dalliut'un da söylemiş olduğu gibi nerede